Ma e kam përgatë një film të vogël atisa. Kjo pjesë është shkurt ka dalë në për TikTok, në për Instagram. Gjithsesi po duam të dëgjojmë edhe Sameden. Po. Vesh pak deshta kles, më thonë s'di çish monesh ti me fol për dhunë, kurse është video që u shkurtua aty në YouTube në kanalin e ju për një fjalë guje që ta ka thonë Mira. So goditje të ke bon atje, të kauqi atje. Edhe një arë sa me të lutëm, nuk të kuptuva. Për një fjallë, Klejës, po du mi thonë, qysh, te po mundesh me full për dhunë, për kërsnet, kurse për një fjallë që ta ka thonë Mira atje, të kauqi atje, je që tri herë ke goditë. Plus të kanalë, se ke posë edhe ma shumë me goditë. Samet, o Samet, atë janë bërë vezët një herë, të janë zirë vezët. Jo, nuk e okleja. Nëse nuk të janë zirë vezët, vetë zirën t'i hash, edhe pasaj kujtohu t'i ke të reshi, edhe kalion ke katërshi. Jo, të përshëta jo, ajo, ajo që kleja, bërë Mira, jo, jo, për okay, dhiga. Kemi qënë bashkë të njëtin emision, kërë kam sjaruar. Ajo që ka bërë Mira, ka qenë totalisht bullizim. Ka qenë totalisht bullizim sepse ka qenë me fjalë dhe ti nuk mund të ta krahasosh dot. Jo, jo, me goditje kon mos e hoptash. Po, jo, nuk po ta hub kontekstin, pra ka qenë totalisht bullizim. Po, me goditje kon është video një tutje. Me goditje është quajtur shaka i dashur, është quajtur shaka i dashur. Mu ishi me fol në san real se mja fut fjalëve, jo ka qenë bullizim, jo ka qenë kësnim, mos ka qenë të vëshë pa hiri. A, ju e të vëshës, po, të vëshë, mos ka qenë. Tatimi vlerën e shtuar. A, kim su, që e tatimi, nuk është të vëshë të një milionë e shtuar. Edhe kështu që Leja mos folas si fjalë me punja ja votë zira ja kset klutna. Ardis, prapë për ta përsëris edhe një herë, kur ti vë Sameti vezët të zihen dhe ti haj, atëherë mund të flasë dhe të japi një mendim. Ka kjo Queen Leja se s'po të marrë vesh. Është gjumë të ngrof vezët akoma. Për gjaj për kulturën. Jan gjumë sa me të ngrof vezët, ngrofi dhe një çik vezët tim, ngrofi, ngrofi pastaj flit. Për kulturën çeki. Egzofsh kostumin, egzofsh kostumin. Mirë, mjafton. Vetëm pak në prime, me pyetje. Okej, hajde dikush tjetër lidhur me situatën që jemi duke sqaruar. Nuk është e kërsim, në qëpse momente që i shkon kërsimin kishën mi ndërhi unë, si të mos kadri ose dikush tjetër. Okej. Po thjeshtë të konë besedo, nuk i ka thonë gjithë që ta boj ose me thik ose kështu diçka ti asë një fjarë, së konë s'kur që shu pa video, thjeshtë të konë kërsim, edhe thashtë që ti shkon kërsimin kishën mi ndërhi, jo veqone, po gjithë do kush, po thjeshtë, gjithë do kush këtu ka njerëz i jashtë dashamirës, po thonë fansa, po dashamirë që njëri tjetërin e përkra edhe për me këshirë me ullë tjetërin ose me marë masa, e kanë marat pjesën edhe e kanë bërë viral tjesht me përfitu klikime dhe lajka, ka e qko gjë ma shumë. Mirë, kërsim së konë. Po e përmbyllim këtu këtë diskutem, publiki dashur ju rikujtoj që televotimi për të preferuarin e javës vazhdan që thjetë akoma i hapur, ju vazhdanin votani në website-in ton itsmyhome.live ose në përmes numrave ton të telefonit që i kene gjatë gjithë kohës të avishuar poshtë ekranit. Televotimi do zgjuat edhe për pak qaste, zitoni votani për banorin tuaj të zemrës që do shirani të jetë fitue si avantajit sonte. Gjarja ma e komentuar si të publiku po ashtu edhe të banorët, sigurisht që ka qenë afrimitetin në mes Marcelës dhe Kadriot. Se si shkun gjërat në primin e fundit ku të dy këta persona u balavaquan me ishat e tyre, a i ka ndimu kësë qari Marcelën edhe Kadrion, apo i ka bëdëm, më së miri e ndjekim fillim e shkripin më pas do këthemi për me diskutu këtë në studio së bashkon.